Procesi i regjistrimit të popullsisë përfundon sot dhe nuk ka afatftesë për ditë tjera. Kosovar Alia, i cili është zëvendës kryesues i Komisionit Komunal për regjistrimin në Gjakov, tha se edhe pse regjistruesit në zyrën e komunës së Gjakovës punojnë deri në orën 20, ky orar do të zgjatet deri në orën 24 në zyrat e komunës së Gjakovës në Ishbankos, nëse ka të interesuar. Tashmë edhe zyrtarisht e kemi marrë informatën nga Agjencia Statistikat Kosovës, se sonte në ora 24:00 mbyllet regjistrimi i popullsisë. Edhe një herë shfrytëzoi rastin të bëj thirrje gjithë qytetarët e komunës së Gjakovës. Ta shfrytëzojnë këtë rast sepse nuk përsëritet një herë në 10 vite. Alia thotë se ata të cilët nuk i përgjigjen ftesës për regjistrim do të dënohen nga Agjencia Statistikave të Kosovës me 2000 euro gjob. Të gjithë ata qytetarë që nuk janë të regjistruar pas së datës do të kenë edhe mosa ndeshkuese në raport me ty, përveç se kanë gjobën 2000 euro për person, nuk kanë drejtë edhe përfitojnë shërbimet ndryshme nga shteti. Na përveç se kemi bykëqyrësit e regjistruesit në teren, dje edhe sot në zyrat e administratës së komunës, kemi disa mbikëqyrës regjistruese vazhdimisht që ka presin qytetarë, sepse ka pasur një pluks shumë të madh që janë interesuar për regjistrim. Alia i bëri ftesë të gjithë qytetarëve të komunës së Gjakovës të regjistrohen sonte sepse kjo është në të mirën e përbashkët dhe përfitojnë të gjithë qytetarët.